Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Luzern, Zvicër. Dhe japim sim online në Matematikë. E kem ditën e hënë 14 qershor 2021. Dhe jem te analizat statistikore, shpërndarja normale. Dhe tani duhem me nxjerr të thotë këtë shpërndarje normale në tjetrën anë, do thotë në nëse kem këtë skicë këto, do të thotë kemi këto për shembull. Kemi këto një mesatare my, dhe këtu kemi për shembull my minus një faktor multiplikuar me sigmën, dhe këtu kemi my plus atë faktor multiplikuar me sigmën. Nëse dhe thojmë se këtu është 90%, kjo e bjen që, dhe thotë kemi këto, nëse kemi për shembull këto my, 170 santen, apo 175 santen, dhe këtu e kemë 175 minus atë 90%, që shkujmë këtu, gjojmë plus minus 1.645 faktorium, multiplikuar me, këtë rast, po thëmë sigma është 10, my, mesatarja barës dhe 175, dhe sigma 10. Që i bjen, dhe thot 175 minus 16.45 dhe 175 plus 1.645 multiplikuar me 10 apo 175 plus 16.45. Dhe thot 158.55 deri te 191.45, me tjera fjallë. Këtu shprejmë mënyrën që është përndarja jonë, dhe thotë rreth mesatarës my është simetrike, dhe i kemë 90% të gjithë banorëve të këtij fshati, e kanë gjatësinë e trupit, prej 158 deri te 191. A, dhe thot, kjo është ajo shpërndarja normale. Tani, nëse marrim këtu një shpërndarje normale tjetër, kjo këtu, dhe shprehem në mënyrën që këtu i kemi 90% të gjithë banorëve. Në të thëtë, këtu në këtë elementin e parë, këtu kem leviz 1.645 nga mesatarja. Tani për punë që është një anshme, ne nuk duhet më me leviz aq larg, mjafton 1.28. Dhe thëtë këtu. Për sëri my është këtu në 175, ndërsa pasi është thjesht një anshme, do thotë këto është 5% dhe këto 5%, këto në 5% shë, sepse 90 plus 5 dhe 5 është 100%. Tani, këto poshtë, do thotë këto poshtë është 10% shë këto, nëse këto e kemë 10% dhe këto në altë 5%, kuptohet se kjo pjesa këtu dhëtë me qenë maj madhe, dyjer maj madhe, nuk dhëtë thëtë dyjer maj gjonë, po dyjer maj nëllët. Për jetë qërë thjesht i dhëtë thëtë i skicënë këtu, apo e... Mirë. Dhe gjithashto. Dhe gjithashto. Nëse dojmë këtë me... Mja gjithë dhëtë thëtë ekvivalencën me një... skicë të dy anshme, na duhet mja largu edhe në onën e majtë 10%, dhe nëse ja largujmë edhe në onën e majtë 10%, këto pasta janë kjo shëndruhet në 80%, dhe të gjejmë këtu të 80% që i dy anshme gjejmë vlerë 1.282, këtë e kemë pa në javën e kaluar. Dhe ja këtu poshë kush 1.282,
do thot, e kem këto 1.282, do thot, a, këto, shvelle, pragu është 1.282. E shkrym këto, mu plus 1.282 multiplikuar me sigma. Këtë rastin tonë, do thot, 175, plus 1.282 multiplikuar me sigmën 10, që i bja 175, plus 12.82. A do thot 175 plus 12.82 është 187.82. A do thot këtu shprehem në mënyrën. 90% e banorëve të atij fshati janë deri në 187.82 cm të gjatë. A do thot 90% e banorëve të këtij fshati janë 187 cm të mëdhej dhe më të shkurtë. Saç. Mirë. Tani do dalim në këtë pjesën ku shprehemi në mënyrën e kundërt, thojmë. Ne marrëm këto përsëri 90%, por kësaj radhe 90% është në këtë anë. Do thot, këtu shprehem pastaj nëse marrim përsëri 90%, ne kemi këtu my minus 1.282 multiplikuar me sigmën. A, këto. Plus minus, ha? Minus 1.282, shkojmë të 80%, sepse. Nëse, ha? Dhe të këtu është 10%. Nëse dhe në tjetën anë një marim 10%, ha? Po këthejmë të thëtë një skicë, në të cilën kjo është 80%, dhe 80% e pa më pari këtu, ha? Dhe këtu 10%, që është këtu, ha? 1.282. Dhe i kemë këtu. Plus minus 1.282. Në do të dhe kalkulojmë këtë. Dhe kjo është 175 minus 1.282 multiplikuar me 10, apo 175 minus 12.82, dhe kjo është 162.98. Në do të dhe të një shprejmë një mënyrën. Nga 162 cm.18 e krejt për pjeta, do thëti kem 90% të banorëve të fshatit ton. 90% të banorëve të fshatit ton e kanë një gjatësi të trupin nga 162.18. Mirë.